Mish nderuar zonja e zotrin, përshëndetje, ju përshëndes nga studio emisionit Imazh, jemi drejt për drejt dhe sot do t'jemi bashkë deri në orën 18:40 minuta. Do të flasim për zhvillimet e fundit, do të flasim për qeverisjen në Mitrovicë dhe për një deklaratë që ka dhënë atje shefi i zyrës së Bashkimit Evropian, duke thënë se edhe ura Mitrovicës duhet të jetë pjesë e dialogut Kosovë-Serbi, po ashtu edhe për debatin mes presidentit Donald Trump dhe kandidatit demokrat Joe Biden. Do të kemi lidhje drejt për drejta nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kurse në studio kam kryetarin e Mitrovicës së Jugut, zoti Agim Baksiri. Mirë se erdhe. Mirë se gjej. Po para se të vazhdoj bisedën me ju, do shkojmë me lajmin e fundit në një lidhje të drejt për drejt me telefon me sekretarin e OVL të UÇK-s, njëkohësisht edhe ushtrues detyre i kryetarit të kësaj organizate, zotin Faton Klinaku, i cili është ftuar nga specialja pak minuta më parë. Zoti Klinaku, përshëndetje. Përshëndetje. Çfarë kërkuan specialja nga ju, zoti Klinaku? Specialja vetëm thënë adin gjermanisht tash di po s'dum flas gjermanisht, adin anglisht tash di s'du të flas anglisht. Ju thash më thënë edhe një herë që sepse unë dua të flas në përkthyer, sepse unë dua të flas vetëm gjuhën e nënës apo gjuhën anëtare. Vetëm kaq ishte biseda me ta? Vetëm kaq dhe nuk më kanë firma. Sepse edhe avokati Tom Gashi tha se edhe ai është i ftuar. A keni idenë se për çfarë ju ftojnë? Nuk e di se çfarë ka thonë në avokati Tom Gashi se si është i ftuar, nuk unë për vetë për ju flas këto që ai thash pak më herët. Zoti Klinaku, vazhdimisht keni thënë që nuk pranoni dhe nuk i dërzoni. Do të veproni edhe kështu? Jo, natyrisht që nuk i shkoj në unë nuk i shkoj këto gjikote përderisa nuk e kemi njohur, nuk e njohim dhe nuk do ta njohim. E sidomos kur i ka kaluar edhe mandati. Pra, nuk do t'i përgjigjeni thirrjes së tyre? Jo, më si përgjigjemi diçkate që nuk është inekzistente. Inekzistente. Dhe mund kemi situata siç ndodhi me dy bashkëpunëtorët tuaj, zoti Klinaku? Po, mund të jetë situata e njëjtë sikur me bashkëpunëtorët e mi, po edhe ata që i kanë kidnapuar apo edhe me zotin Asim Haradina dhe zotin Gusoti, veprimet që i kanë bë pas skadimit mandatit janë kundërligjshme. Zoti Klinaku, ditën kur janë arrestuar zoti Haradina dhe zoti Gucati në mbrëmje, ju keni bërë një postim duke thënë se shpejti do të jeni o këtua atje me ata. Po vije situata e tillë? Edhe nëse vje situata e tillë, për atë që kam thënë së shpejti do shihim ose këtu ose atje, natyrisht që unë e vullnetarisht nuk i përgjigjem. Nuk e përgjigjen. Mirë, zoti Klinaku, ju aktualisht jeni në Seli apo jeni në qytet? Aktualisht jam në qytet me shoqëri duke pi kafe. Dhe s'keni pasur thirrjet e tjera, përcjellje, kontakte të tjera? Nuk kam pas thirrjet e tjera, po vazhdojmë me shoqëri duke pi kafe. Mirë, ju bëf mirë kafja. Faleminderit shumë për këtë lidhje drejt për drejt. Faleminderit shumë. Kthehemi në studio, ishim në këtë bisedë të shkurtër telefonike me zotin Klinaku për të konfirmuar zhvillimet e fundit sa i përket thirrjeve nga gjykata speciale, përkatësisht nga dhomat e specializuara të prokurorit të specializuar. Zoti Klinaku tha që duke qenë se nuk e njohin si OVL UÇK-s këtë gjykatë, nuk do t'i përgjigjen dhe kërkojnë që të kenë edhe mandat dhe përkthyes për gjitha ato. Kthehemi në studio me zotin Agim Baksiri. Mirë se erdhe edhe një herë, zoti Baksiri. Mirë se gjej. Pashmangshëm me këto zhvillime duhet nisim bisedën, sepse këto janë aktualiteti i aktualitetit. Si po e gjykon gjithë këtë çfarë po ndodh? Me dhimbje të thellë, për arsye se ne duhet ta dimë se çdo njeri që ka pushkën me dal zota të dhëut, unë dhe familja ime e ikëm kapelën dhe i përkullim deri në tokë. Por njerëzit që kanë prunë këtë situatë, njerëz më të devotshëm të këtij vendi, që sot përgjigjen para një gjyqit të cilët në këta vete kanë bërë, kjo është e keqja e këtij vendi dhe me dhimbën shumë, por jem pafuqishëm për me ndihmuar. Sepse gjërat e tilla nuk ishin duft të jenë në Kosovë, për arsye se ne s'kemi shkuar të vrasëm askënd, por njerëzit në armë na vranë neve, siç na kanë vrarë mbi 15.000 veta. Na kanë dhunuar për mi 20 motra tona. Ka shumë që ende nuk e kemi edhe xhetin e kufomat të tyre. Kemi dëmet materiale se që deni jo sa janë, edhe sot vend që drejtësia të vijë në vend edhe dënohen ata njerëz të krimit, cilët janë munduar të na fshin nga faqja e dheut, sot të ata të jenë të lirë dhe dënohen njerëz e rezistencës
të cilët i kanë mbrojtur pragun e vetë, familjet e veta dhe tokën e shajtë Kosovës. Mirë, për te kësaj çështje që po zhvillohet këto ditë në Kosovë, është edhe zhvillimi tjetër që i ka sjellë Kosovës jo pak probleme, çështja e dialogut me Serbinë. Ju dje kishit për vizitë shefin e ri të zyrës së BE-s në Kosovë, i cili ishte atje, u takua me ju, por një deklaratë e tij bëri goxha e honë në Kosovë për aq sa pashë reagime, i cili me sira shta se edhe ura duhet të jetë pjesë e dialogut me Kosovës dhe Serbisë. Në takimin që kishit me të zoti Bahtiri, folet për këtë çështje? Absolut jo, sepse të folshëm për këtë çështje nuk e do të thëjke ato që e ka thonë, por beseda ka rrjedh miqësore, duke trajtuar dhe duke pasur një pasqyrë të qartë që ja dhash mbi gjendjen aktuale në Mitrovic, edhe nga aspekti politik, por edhe ekonomik, dhe unë e prezentova Mitrovicën se si ka qenë para ardhësime edhe tani cila është një ndryshim shumë i madh në këtë pjesë që ka qenë Mitrovica e vëmendshme jo vetëm për Prishtinën, por edhe për Brukselën e Washingtonit, sepse ka qytet specifik, ende ekziston qytet specifik. Pikë nxehtë në këtë çështje, në debatin. Sigurisht që po, dhe unë i tregova se kom gjetë Mitrovicën me xhemba, me tenka, me 36 barikada, me kontraband fuqishëm, me njerëz kriminal, me njerëz të fuqishëm në aspektin e kontrabandës, por edhe me një jo perspektiv të qytetarëve të rëndomtë, të sidomos të intelektualëve. Edhe tajtë si është Mitrovica. Mitrovica tajtë është, si mas raporteve të policisë, kemi 58% rrëmje të krimit, 72.7% zbulimit të krimit, dhe jemi në një situatë për të mirë, kemi shndruar në Mitrovicën qytet të paqes, edhe unë po mendoj që tajtë Mitrovica është ndryshe se të kalumen, dhe i tregova rezultatet dhe mundësitë që mi kanë krijuar ambasadat që kanë punuar me mua, si që ka qenë ambasada amerikane, gjermane, angleze, holandeze, po dhe tjera të cilët me kanë ndihmuar. Mirë, zoti Bahtiri, po çfarë thot kjo deklaratë e tij? Po më duket që është një deklaratë ju e menduar mirë, para arsye se negociatat që kanë qenë në Bruxelles, që ka marrë pjesë prej 2014, deri sa e kemi nënshkruar në marrëveshje, është përfunduar një herë përgjithmonë për Mitrovicën dhe për kryetarin e pjesës së Jugut. Unë mendoj se duhet të kanë përfunduar gjithçka edhe në pjesën e qeverisë të Republikës së Kosovës, që kjo mos të hinë më pikë dhe rendi ditës, për arsye se serbët çdo herë dëshirojnë të marrën pjesë të marrëdhjet të marrëveshja, pastaj përsëritet përsëri marrëveshja, këto marrëveshje që janë. Por është një diçka zoti Bahtiri, se mes asaj çfarë do duhet dhe çfarë po ndodh ka një dallim, sepse as për Ujmanin nuk besoj që ka pas dikush që ka thënë në diskursin publik se do duhet të ishte pjesë e një marrëveshje qoftë ekonomike, qoftë politike. Unë po ju garantoj gjithë qytetarëve të Mitrovicës, por dhe po i bëj apel qeverisë të Kosovës, që mos të hinë këtë pjesë, sepse kryetari Bahtiri nuk do të lejon asnjëherë, asnjë qeveri, pavarësisht se kush vjen, që të negociohet më për urën e Iprit. Edhe kufit administrativ, të cilët i kanë vuar pa drejtësisht. S'ka përfunduar çështja e kufive administrative ende? Pa drejtësisht e kanë ndarë Mitrovicën. Mitrovica nuk u do me luftë, po u do me paqe në tavolinë. Dhe kjo Mitrovicë ka shkretuar dhe ka ndashtë e varfrojnë skajshmerisht, duke i quar njerëzit të caktuar që të bëjnë përqarje, po dhe të ngritë tensione, se gjë se për bashkojnë Mitrovicën. Kjo është e keqja që i ka ndodhë Mitrovicës, po me kryetarin Bahtiri nuk do të ndodhë kurrë më. Ajo është vetëm një ëndër e dikuj dhe një film i dhëmshëm, i kamotshëm, por filma të tjerë nuk do të bëhen Mitrovicë, nuk do të lejoj asnjë parti, asnjë grup të njerëzve të caktuar që të bëjnë diçka në Mitrovicë në kundërshtim me ato që kanë krijuar paqen,
sigurin dhe duke filluar të ajtë edhe zhvillimin ekonomik. Mirë, por një Kështu që- deklaratë e djeshme, zoti Baktiri, sepse këtu duhet dalë, e një zyrtarit më të lartë Bashkimit Evropian në Kosovë, nuk besoj që nuk thot asgjë, thot shumë dhe reagimi juaj në raport me këtë deklaratë të shefit e zyrës së BE-s në Kosovë, cili është? Reagimi im ka qenë edhe i djeshëm, edhe sot po tham, se është i pamenduar mirë, nuk e di në çfarë dimizionit ka menduar që kjo të jetë pjesë e negociatave, për arsye se negociatat kanë përfunduar në vitin 2015 dhe atë të tillë më nuk ulna të bisedoj me askënd dhe pa kanë në prezent aty nuk mund kërkosh me bisedua. Bisedon qeveria, zoti Baktiri? Absolut Bartës e jo. procesit? Absolut jo, se kur Si jo? kanë bëj me çështjet e territorit tim, nuk do të lej as kusht merret me çështjet e territorit cilët e ka mandatin e plot të qytetarëve. Flet për tërsinë territoriale të Kosovës qeveria, jo për një komunë specifike. Komuna e ka kufit administrativ dhe e ka qytetarët e vetë, të cilët e kanë votuar legjishmërisht kryetarin e saj. Dhe kryetari i saj do të jetë i fuqishëm në çdo pikë që preket çdo pllombe territorit të Mitrovicës. Dhe unë bëj apel të qeveria e Kosovës që mos hinksoj ujrash, sepse hirja në ujra trubull, unë mendoj që nuk shkon në të mirë të qytetarëve, po edhe në Kosovës në tërësi. Po them figurativisht mos hynë për ujra, në për ujra të imanit, po lundrojnë çështjet e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Zoti Baktiri nuk e di deri ku mund të vi kjo çështje, po e them gjithnjë figurativisht, sepse fuqitë e mëdha botërore, ata që negociojnë për këtë çështje, nuk besoj që mund të marrin mendimet e gjithë secilit në Kosovë. Nëse fillohen me biseduar për urën dhe për kufi administrativ, atëherë kemi të qartë se ndarja e Mitrovicës do të jetë në urën e Ibrit. Ndarja e Kosovës ndërsi. Dhe këtë ju e dëni vendimin edhe mendimin tim edhe qytetarëve të Mitrovicës. Se nuk do të lejojmë një gjatë të tillë të ndodhë për askujt, për çefet dhe teket të dikujna, për përfitimet e dikujna. Jo. Ne nuk do të lejojmë territorin e Mitrovicës dikush të përzihet duke e bo pazare me tokat edhe trojet tona cilat jemi me qindra vite. Pastaj unë kësha thonë edhe sot, edhe Bashkimit Evropian, por edhe qeverisë Kosovës që mos të hinë këtë ujra, sepse është pak problem. Si do ta kundërshtosh zoti Baktiri në çoftë në tavolinën e diskutimeve, vetë se pikë randi ditësh për bisedime dhe kjo çështje? Pa pajtimin e dy kryetarëve nuk mund me vendosë kufit administrativ, pikë. Pse s'po vendosen kufit administrativ? Ne kemi diskutuar në... Ka vite kjo çështje. Po, kemi diskutuar dhe i marrë në përfundim që takimi të ka qenë jo një ditëshe, por shumë ditëshe, i kumbrojt me dënitet parimet e planit atisarit, të cilët në bazë planit atisarit është pa edhe shteti i Republikës Kosovës, si shtet. Dhe ne nuk kemi të drejt as kosh, as qeveria, e as une, që të ndrojmë planin atisarit. Se për ndrimin e planit atisarit duhet për pas 2/3 e Parlamentit Kosovës, po edhe 2/3 e pakicave. Kështu që nuk ka asnjë gjas, në asnjë sekond, asnjë minut, të largohet një plom e tokës të kufive administrativ të komunave. Një marrëveshje ndërkombëtare e pranuar prej dy palësh mund të zhvendosë edhe këto dimensione, zoti Baktiri. Qofse ndrohet kushtetuta e Republikës së Kosovës. Dhe unë dije se ajo nuk mund të ndrohet, sepse duhet numrat. Dhe di që lëvizja vetë vendose është 100% me kryetarin Baktiri, dhe ne kemi mundësinë dhe fuqinë që do të ndalemi. Pra, ju po thoni që kufit administrativ nuk mund të ndryshohen prej asaj çfarë është thënë në pakun atisar. Absolut. Por çfarë? As kufit administrativ, as kufit shtetëror. Po, nuk po pajtohet me këtë kolegu juaj, homologu juaj në pjesën tjetër. Unë
dëshira është diçka tjetër, mundësia është diçka tjetër. Po e thatë pak më herët, pa pajtimin e dy kryetarëve nuk mund të ndodhë. Pajtimi e dy kryetarëve duhet të jetë, por unë në atë kohë kam qenë ai që dhe kumbinë Bashkimin Evropian që të jetë pro meje dhe e ka nënshkruar. Në unë tri palë që të kemi pasur të nënshkrujmë një vendim apo një marrëveshje e kemi nënshkruar. Pala pjesës sime dhe Bashkimin Evropian që ka qenë e ka nënshkruar, o mbetë vetëm raki që me nënshkruar. Po pavarësisht asaj, nuk do të lejoj që tunë më bised për këtë çështje, për arsye se ne kemi dhënur për këtë marrëveshje bukur sa në të mi. Po, a mund të ndodhë përjashtoni për procesit, zoti Baktiri? Në qovë se tregoni për thëmë kushtimisht i pa disciplinuar. Nuk kam i pa disciplinuar, po jam i vendosur për të mbrojtur çdo pllumb tokës të territorit Mitrovicës. Edhe për ju thamë shumë sinqerisht, të shakon unë kryetari i Mitrovicës ku do Mitrovica, po ju garantoj me jetë, se aja nuk është nda. Nuk është nda aja, pa konë në kryetar. Kam deklaruar dhe atërë tajt po deklaraj. Në qoftë se vjen puna që preket një pllumb tokës, ose do të jem kryetar ose do të jem kryetar. Mirë, kjo është çështje tjetër, por po thonë që nuk do të ndodhë. Nuk mund të më ndodhë, Nuk është pyetur as atëherë kryetari i Mitrovicës, zoti Baktiri, ka vendosur qendra. Jo. Mund të ishte rasti njëjtë prapë. Nuk mundet të më vetë qendra për territorin kur ju e keni marrë votën e qytetarëve. Po e çështje nacionale, zoti Baktiri? Çështje nacionale nuk mund të bëjë çështje nacionale nëse s'lidhet edhe ajo lokale. Sepse është territor i pjesës lokale. E qartë, po flasim për një proces ndërkombëtar ku palët kanë interesa, është ndërmjetësuesi. Unë mendoj se nuk ka shanse që dikush të shkon në emrin tim të negociojë territorin e Mitrovicës. Por, që ta nxjerrim një konkluzion. Duke qenë se ju dhe Bashkimi Evropian jeni pajtuar dhe keni nënshkruar për kufit administrativ që t'jenë sipas planit pa Kosati Sarit, dhe zoti Rakić nuk e ka nënshkruar, prap nuk jetësohet ajo, sepse ai nuk po nënshkruan zotëriu. Po mirë, po dhe nëse bëhet vendimi në nivel qeverisë të Kosovës apo me ndërkombëtarët, po unë se nënshkruja, realizohet. Prandaj po pyes. Po pse e po them? Se nuk do të ketë mundësi askush derisa unë jam kryetar. Ata dini këtë. Asnjëherë s'kisha kandiduar për çdo të herë të shkon përfundimi e kufit administrativ të Mitrovicës. Kam kandiduar për të jenë çdo herë i gatshëm të japi kontributin dhe mos kunda pe asnjë pjesë, asnjë pllombe, asnjë centimetër të territorit tim. Logjikisht, Baktiri, po i bie që mund të jeni kandidat edhe për zgjedhjet e ardhshme, veç që vitin tjetër janë zgjedhjet dhe situata është thjeshtë. Unë do të jem edhe 20 herë kandidat për Mitrovicën, derisa të kryhet përfundimisht ajo të cilët më takon qytetarëve të Mitrovicës. Do të jeni kandidat apo do të jeni kryetar? Unë kur tham do të jem kandidat, ta dini se jem kryetar. Sepse unë në jetën time hala nuk më hi dikon edhe që s'jom dalë. Vizioni jam është i qartë, po gjithë ka qenë i realizueshëm. Që nuk e kam atë problemun, sa herë dalë në Mitrovicë kryetarët, unë votojnë, sepse unë nuk kam koalicion me qytetarët dhe punoj për qytetarin. Unë nuk jam marrë për interesa personale këtu grupore apo partijake. Unë jam marrë me dhonë kontributin tim në vendin tim. Po në asamblejën komunale nuk e keni shumicën, zoti Baktiri? Se cila parti le të mendon që ka më shku në zgjedhje. Dhe le të dinë se cila është platforma e asaj partije para qytetarëve. Dhe tjetër është para qytetarëve të fitojsh zgjedhjet dhe pastaj tjetra që të bënë koalicion me dikon cilët e kanë pas vitë kuqe. Tajt LDK-ja edhe PDK-ja edhe disa partit vogla kanë bërë koalicion për mos të lanë proceset me shkuan në dobi të qytetarëve. Po, edhe ju e bët një aventurë politike, po thëmë kështu, garuat më dikë tjetër, kaluat një subjekt tjetër? Une, po është e vërteta, ja, por ta dini se une sa për parti që lëte im kanë, ju do të shërë një zgjedhje lokale se nuk do të i merr as 300 vota.
A Koreja, zotit Pacolli? Po, qytetarët me kanë votuar si Agim Bathiri, po ju si parti politike. Dhe mundet del dikush nga partia, po partia vazhdan, sikur që është VV-ja, do në 12 deputet, pa i fitoj zgjedhjet Jo, ideja e kishte nivelit qendruar. pyetja ishte me këtë logjikën që tha ty që garojnë për diçka tjetër, kalojnë diku tjetër. Jo, thash me vizion. Unë e kom pas vizionin e qartë, e kom vizionin e qartë, dhe se cili pjesë ati vizionit që dënë me bloku apo dëshëron të ndryshon, unë nuk ndryshoj. Pa më vazhësisë lësë partit akaj. Ma i bënd në intervistat e kaluar, kur kemi qenë bashkë dhe pse ka kohë që s'ke qenë këtu, ke pas arsye tua, po besoj do t'jemi më shpesh tash bashkë zoti Bahtiri, e kur bisedonin për taksën dhe për çështje e tjera, më keni thënë shprehimisht se kur amerikanët thonë bëje këtë, e bëj pa menduar dy herë. Po ju parafrazojnë, nëse s'mund t'ju citoj sakt. Tash kur amerikanët po thonë për shumë çështje që duhet bërë kështu, vazhdoni të mendoni zoti Bahtiri që siç thonë ata duhet vazhdohet? Ti thush amerikanëve, ju është një çmenduri. Po të thush individëve ju, është diçka tjetër. Varet kënd të përfaqësojnë individët. Falë. Unë e dua Shqipërinë si që donë edhe ju. Por nuk e dua Diramën. Nuk do të thotë aja që unë se du Shqipërinë. Po Edi Rama përfaqëson Po pavarësisht asaj që përfaqëson. shtetin. Pavarësisht asaj që përfaqëson. Shqipërinë unë e dua. Që i bie në raport me Amerikën, çfarë do një thoni më konkretisht zoti Bahtiri? Unë tham me Amerikën, mendoj se si shduhet me pas bisedime hiq fare deri të bëhen zgjedhjet, janë në garë zgjedhore, dhe të favorizojsh dikon nuk është në interes të popullit të Kosovës, sepse Amerika është shpëtimtari ju, në shteti Amerikan. Dhe ai na mund ende si të fuqishëm në Ballkan, dhe na duhet ta dim këtë, por i duhet shumë me mama në mënyrë një lojë tjetër me luën në aspektin që mos me favorizue asnjë parti apo asnjë kandidat, derisa të bëhen zgjedhje dhe thatë tulem edhe të bisedojmë për matutje. Kush KPP favorizon zoti Bahtiri? Që jemi pak më konkret. Po i marrëveshja cilla ka qenë në shtëpinë e bardhë, po më duket që është marrëveshje e zbet, por të qytetarët e shtetit Amerikan kanë ndikuar kjo marrëveshje, sepse Trump ju dini tha nala gjakderdhjen. Këtë rast, zoti Bahtiri Pala, i beson dhe vazhdon t'i besosh asaj çfarë ka thënë për Amerikën? thash, po thom, edhe do të thom çdo herë, Amerikanët janë shpëtimi jonë. Amerikanët kanë qenë, jetojnë të jenë në mesin tonë, edhe s'ka shqiptar në Kosovë që është anti-Amerikan. Edhe s'guzëm të jenë. Sepse është, kur thush jam anti-Amerikan, të je anti-vetës, anti-familjes tonë. Prandaj unë jam pro-Amerikan, po me pjesë caktuar të marrëveshjes. Pjesë caktuar. Jo blanko ashtu. Jo blanko. Po për individin, sepse këtë ma lë pak si enigmatike. Por tani tonë jam i vogël me fol për individin, po s'po du me hin pjesën e asaj pjese, po du me hin pjesën që kena mujt për shembull mos me jap kënaqësinë kryetarit të Serbisë të në shtëpinë e bardhë. A kemi mundur ta kundërshtojmë presidentin Trump? Kena mujt jo me kundërshtu, po kena mujt me bë zgjedhje, sepse kena mujt të lëvizëm në pjesën tjetër që mos më shkue deri në atë pjesë atjet përfundimtare. Dhe në fund mos më marrë asgjë. Çështje e debatueshme kjo, çfarë është marrë, çfarë është humbur në këtë takim në shtëpinë e bardhë. Por do të kthejmë të flasim për zhvillimet e tjera politike, zoti Bahtiri. Lidhja Demokratike e Kosovës hoqi vijat e kuqe për PDK-n. Zoti Mustafa tha zyrtarisht para 2-3 ditësh
se për shkak të situatës të rrethanave që janë krijuar, LDK ka hequr vijat e kuqe për Partinë Demokratike të Kosovës. Kjo i bjen në fjalë tjera, Kur i kanë pas vijat e kuqe ata dy? formalisht, deklarativisht e kanë thënë që kanë pasur vijat kuqe për PDK-n. Deri kur? Deri para 2-3 ditësh kur u deklaru zoti Mustafa. Jo, s'është vërtet. Absolut jo. Është referuar në Vijat e kuqe ka vendimin e pas, Këshillit të Përgjithshëm të vijat e PDK-s. kuqe ka pas deri në çat ditën e cila është përfunduar fushata. Edhe asgjë më shumë. Edhe gjatë negocimit që kemi pasur koalicionin LDK, VV u kanë një grup i cili sot që ka negociuar me PDK-n. Në ato ditën shumë mirë. Kështu që nuk ka pas vijat kuqe. Asnjëherë. Po vendimi i Këshillit të Përgjithshëm të PDK-s? A pse s'po zgjatohet pra? Po i kanë hequr. Ata kanë thonë që Kush kanë e pasur. hiku tash? Isa e hiku? A është Isa më i madh se Këshilli i Përgjithshëm? Që organizimin e brendshëm partisë si e ka, Po por ai jo, është shefi i partisë. Jo, po kjo është ajo. Nga. Une e përkraj, e jam mjelltar të përkraj Lidhjen Demokratike të Kosovës të asaj frime të Ibrahim Rogovës, cilët çdo njeri do të mulkun për vendi kur të përmen emrin e tina. Por individëve caktum të cilën e ka uzurpuar këtë parti dhe shantazhojnë çdo formë, jam kundër, do të jam kundër deri në fund. Kush po Po shantazhon? shpresoj, Kush ka uzurpu? po Kush po shantazhon? shpresoj zoti se Bahtiri? po shpresoj që këta individ duhet larguar edhe të shojnë rrugën frymës së re. Përzihet të lidhjes çështjes brendshme të një demokratike- subjekti politik i bie kjo. Unë e mendoj kështu, unë po japim mendimin pyetje, po ta japim mendimin tim. Po. Të shojnë rrymën e të rinjve të perspektivës së partisë. Sepse, me thonë shumë vërtetën, unë po foli për Mitrovicën. Unë nuk do të lejoj në fund fundit që një person të falimenton partinë në Mitrovicë. Jo, se më konë themelusi saj. E konë themelusi LDK-s. Dhe të pëqumë për tokë, në këtë formë. Ju keni qenë themelusi i LDK-s? Po, kam qenë Në Mitrovic. vitet 90, po. Dhe çfarë mund të bëni tash për LDK-n Mitrovic? Apo unë do të shiqaj për shembull situatën e krijuar, cilën e ka krijuar kryetari i saj. Dhe është të mërshme për shembull që të shoh LDK-n të ra në gjoj Partisë Demokratike. Të ra në gjoj. Të jap përcjell çdo kërkesë, dhe kjo bashkaqësit çdo kërkesë të PDK-s. Atëherë, cili është ai kryetar? Ato që e ka votuar LDK-ja zoti Bahtiri? Po, mirë, por dhe të shefsa do të votuat më. Ajo është çështje për tu Kjo pa. është e keqja e këtij vendi. Përse ata kanë votat, thonë, më kanë alohet buxhetin, mos me votua. Merr me mendje. E kam seancën, e shoh që ka pak nësi, e të riu ku e pëzulloj pikën e buxhetit, kërkoj që opozita të bën vetë buxhetin, unë do të aprovoj, ose të ulemi të bisedojmë dhe të bëjnë së bashku. Pa pas asnjë kundërshtim. Nga aspekti, jo, veç më të ndërkohë. Dhe edhe ato nuk e banë. Vërtet, LDK-ja erdhë, e banëm, e thirrë seancën të jashtëzakonshme, dhe vërtet urgjente, sepse kjo shumë afatën e shkurt, dhe e bojkotun, sepse i tha LDK-ja mos hajde dhe ta serdhet. Edhe pse e miratu buxhetin parim me mua, bashka. E kishte përfaqësues të LDK-s, shefin e grupit parlamentar dhe një zyrtar në asambliste. Po interesant është kjo zoti Bahtiri, se në Mitrovic është kjo situatë, ndërkohë në kuvendin e Kosovës është situatë tjetër, janë PDK-vet vendosin opozitë dhe nuk po votojnë iniciativat e pushtetit. Po veç jo me marrëveshje. Me marrëveshje. Jo me marrëveshje. Ja, jo me marrëveshje. Kjo heqja e vijave të kuqe për PDK në Lidhjes Demokratike të Kosovës mund të materializohet siç flitet në diskursin publik në një bashkëpunim eventual mes tyre? Po me zgjerim qeverie. Po në më mendoj se PDK-s nuk i konvenon ajo.
mbarën të rrethonat që do të jenë këtë muaj, të shohëmi. Edhe unë se besoj, pas lëvizjen këtë muaj, nuk besoj që ata kanë me pas në marrëveshje. Lëvizje të cilës natyrë, zotin? Pa të shohëm, e kuptan, të shohëm lëvizjet. Edhe këto lëvizjet, këtë muaj do të lëvizin, po shpresoj që me konë pozitive në aspektin që nuk e kam dëshirën që asnjë njeri të shkon në gjyqin special që ne kanë vendosur në Hagë, sepse kam jetuar 25 vjet atje dhe di. Kam marrë pjesë edhe në seansa kur e kanë edhe Ramushi dhe Limaj. Dhe dije çfarë tortura është në aspektin psikologjik mund të përjeton secili që shkon. Dhe nuk e dëshiroj asnjë shqiptari që atë të shkon. Zoti Baktiri, të këto vijat, sepse është bërë shumë debat dhe shpesh është banalizuar me këtë çështje, vetëvendosja ka vijat kuqe për PDK-n? Për vijat kuqe vendos kryesia apo këshilli i përgjithshëm i partisë. Unë jam një antar i thjesht, po si kryetari i komunës me automatizëm jam antar i këshillit përgjithshëm. A jeti për të pas vijat kuqe? Do të me debatua, me pas se ku jem dhe të shqyqojme se cila është arsye për me qitë vijat kuqe dhe cila është arsye për me hjek pikat e kuqe. Për arsye se ne jetojmë në një shtet i cili kemi një kushtetut dhe në bazë kësaj kushtetutës ju afrohen pakicave 20 deputet dhe ju lejet 100 vende për shqiptarët. Po. Edhe zoti nuk mundet askush të ketë shumicën. Absolute, për bërë qeverinë vetë. Po. Për te kësa janë edhe kategori kushtetuese, se pavarësisht sa përqind i fiton fituesi zgjedhjeve, duhet gjithsesi edhe ata të jenë pjesë e qeverisë, qofshin me marrëveshje koalicioni ose jo. Edhe zoti Mustafa dhe zoti Abdullahut i kanë thënë se askush prej partive politike nuk dëshiron të bashkëqeverisë me lëvizjen vetëvendosje. Kështu është situata, zoti Baktiri? Absolut jo. Absolut jo. Si është situata? Për tajt ju duhet ta dini se çdo mocion i mosbesimit duhet nisur nga brenda, nga pozita. Dhe në këtë formë Lidhja Demokratike ka ngritë të tillë dhe opozita ka përkrah. Është në rregull. Derisa nuk lëviz nga brenda, që thamë nga pozita, është vështirë me rrëzue në qeveri. Dhe unë mendoj se aja ka marrë si të tillë, të cilët i kanë bashkuar numrat për të rrëzuar qeverinë, dhe thotë nuk do në askush të jetë me vetëvendosje. Aja është gabim, ju do të shifni, edhe në të ardhmen se shumica e njerëzve të cilët janë në parlament sot, po dhe të tjerë të cilët janë gatshëm të bashkëpunojnë me lëvizjen vetëvendosje, sepse lëvizja vetëvendosje ka një program të qartë, edhe ajo është interesi i qytetarëve, jo interesi i grupeve të caktuara, po interesi i qytetarëve. A keni marrë parasysh atë çfarë ndodhi me Lidhjen Demokratike të Kosovës? Ju personalisht, sepse për vendimin të partisë thatë që vendos Këshilli i Përgjithshëm të Kryesia, ju, zoti Baktiri, keni vullnet bashkëpunimi me LDK-n të ardhmen? Unë duhet jam shumë i sinqert. Çdo njeri mund me gabu, por nuk do të thotë që është i pafajshëm, i pafalshëm. Kështu që në të ardhmen sigurisht që do të vije vetë natyrshëm e puna që duhet me bashkëpunua edhe me të tjerët. Edhe me Lidhjen Demokratike të Kosovës, edhe me të tjerët. Kur parashini, zoti Baktiri, që mund vim në një situatë që vendi të shkojë në zgjedhje, apo kjo qeveri mund shkojë deri në fund të mandatit? Janë dy, unë mendoj kështu, janë dy gjëra që mund të ndodhin. Në qoftë se ngritet padia
presidentit, ai do të me jap drejtje dhe do të zgjedhur presidenti. Unë e di si presidenti nuk mund të zgjedh. Dhe vendi shkon në zgjedhje. Dhe mos ngritja e ato akuzës, që ne po lutna që mos më ngrit, sepse s'është interesin tonë të shkon dikush atje, dhe është jashtëzakonisht keq për imazhin e Kosovës, e sidomos për ata që kanë luftuar shumë. Kanë luftuar shumë dhe s'kan përfituar asgjë. Atje ka mëllim të mas shumëte. Njerëzit që kanë luftuar, s'kan fituar asgjë për pushtetit deri më tajnë, dhe sot baravatën edhe të shkojnë në përvende, në përburgje dhe para se më shku në Hagë ka pas edhe në për Kosovë, në përgjigje që janë trajtuar jo mirë. Por mendoj që mas e gjata është pranvera vizitashëm. Shohim deri atëherë kemi kohë. Unë të falenderoj shumë që ishe sot me mua në imazh. Faleminderit, po mendoj se kjo studio ka njerëz që të japin mendimin e lirë. Absolutisht. Unë të falenderoj që e kanë korrekt. Si çdo herë do të bakti. Nuk e di si çdo herë, po them kësaj radhe. Kështu që ju uroj sukses dhe punë të bardhë. Faleminderit shumë, miq të nderuar, ju mostroni kanal sepse vetëm pak marketing, pas pak do të flasim për debatin e parë presidencial në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mes presidentit aktual Donald Trump dhe kandidatit demokrat Joe Biden. Do të kemi dy lidhje të drejtë për drejta nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të flasim me zotin Drilon Gashi, që është atje publicist, po ashtu edhe me zotin Blerom Baraliu, gjithashtu publicist. Por njerë marketing, pastaj kthehemi dhe diskutojmë këtë çështje më të përfolurën në botë, sepse ishte një debat si asnjëherë më parë mes kandidatësh për president të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çndrojmë.